Pas një valë lajmesh dhe spekulimesh që kanë çokulluar në mediave rrjetet sociale, është hedhur më në fund dritë mbi ngjarjen e bujshme që përfshiu kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Sumi ndaj tij, që tronditi opinionin publik dhe ngjali reagime të shumta, ka marrë tashmë një trajt të qartë pas përfundimit të hetimeve nga autoritetet përkatëse. Sipas burimeve zyrtare, personi që ka organizuar dhe realizuar këtë akt vune është identifikuar dhe është dënuar nga gjykata. Sipas informacioneve të bëra publike, autori i këtij sumi ka qenë një qytetar me qëndrime të ashpra kundër Partisë Socialiste, partisë në të cilën bën pjesë edhe Erion Veliaj. Mësohet se në të kaluarën, gjatë periudhës kur Veliaj ishte në krye të bashkisë, ka pasur një konflikt përnisje mes autorit dhe institucionit lokal. Konkretisht bëhet fjalë për një tokë që, sipas pretendimeve të autorit, ishte në përnësit të tij me dokumentacion të rregullt, por që u mor nga bashkia për të shfrytëzuar si ambient publik. Kjo ngjarje, që daton disa vite më parë, duket se ka qenë burimi i një mlefi të akumuluar i cili në fund ka përfunduar në një akt dhune. Megjithatë, pavarësisht pretendimeve personale të autorit, veprimi i ndërmarrë është konsideruar si i papranueshëm dhe i dënueshëm në një shoqëri demokratike dhe të drejtë. Institucionet ligjbatuese kanë reaguar me shpejtësi dhe kanë ndjekur të gjitha procedurat për zbardhjen e plotë të çështjes. Pas arrestimit dhe gjykimit të personit në fjalë, drejtësia ka dhënë vendim i përkatës, duke i dhënë fund një episodi që për pak rrezikoi stabilitetin dhe sigurinë institucionale në kryeqytet. Erion Veliaj, nga ana e tij, ka bërë një dalje të shkurtër publike ku është shprehur se besimi në shtetin e së drejtës është i padiskutueshëm dhe se asnjë akt dhune nuk do ta ndallë misionin e tij për të shërbyer qytetarëve të Tiranës. Ngjarja, në fjalë, rikthen vëmendjen mbi nevojën për dialog qytetar dhe për zgjidhjen e konflikteve në rrugë institucionale. Dhuna, pavarësisht motivit apo historisë personale që shkakton, nuk mund të jetë kur një zgjidhje e pranueshme në një shoqëri moderne. Po ju çfarë mendoni për këtë situatën? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe.